Drejtoresha të reja të institucioneve parashkollore të kryeqytetit nuk do t'i mbajnë më shumë se një javë këto poste. Të paktën nëse respektohet vendimi që mori të njëjtën Ministria e Arsimit për të anuluar konkursin e komunës së Prishtinës. Inspektori e Arsimit, Shyhreta Reqica, tregon arsyet e këtij vendimi të mashtit. Inspektorati i Arsimit ka realizuar dy inspektime, një inspektim special në gjitha institucionet parashkollore dhe një inspektim kontrollues në Drejtorinë Komunale të Arsimit. Për të dyja kanë zier proces verbale dhe rekomandime të cilat nuk janë respektuar nga Drejtoria Komunale Arsimit Prishtinë. Udhëheqësit e institucioneve parashkollore morën detyrën javën e kaluar në bazë të rezultateve të konkursit të shpallur në gjysmën e tetorit të vitit të kaluar, të cilin e anuloi mashtë të enten. E kjo është hera e dytë që Komuna e Prishtinës nuk përfill kriteret e udhëzimit administrativ të ministrisë. Në organizimin në shpallin e konkursit dhe zhvillimin e intervistave nuk janë zhvilluar sipas procedurave të cilat janë të bazuara në udhëzimin administrativ. Kjo ka pasu që në intervistën e organizuar nga komisioni i ngritur nga Drejtoria Komunale Arsimit të mos marrë pjesë një përfaqësuese nga mashtë. Mirë po drejtoreshe arsimit në komunën e Prishtinës, Arbrije Nagavci, para se të mere i vendimin nga mashtë për anulimin e konkursit, deklaroi se do ta konteston çdo vendim të institucionit kryesor të arsimit në vend. Ministria e Arsimit nuk ka kompetencë për të anuluar konkurset dhe nuk do duhet të kishte, sepse kërkesën për shpalljet konkursit dhe të tjera, ne është këshilli pamvar mbi kqyrës, të cilët janë kompetent për të siguruar për respektimin e aspektit ligjor në këtë drejtje. Megjithatë, nëse DK nuk pajtohet me këtë vendim të Ministrisë së Arsimit, ajo ka të drejtën e ankesës në afat prej 15 ditësh.